Një natë më parë, rreth 1 kilometër larg kësaj zone, breshëria e plumbave të Kalashnikovit mori jetën e 2 turistëve çek që po udhëtonin përmes fshatit Prekal. Ky është sheshi ku zakonisht turistë huaj çek, por jo vetëm, ndalen për të pushuar. Dhe lokali pas krave të mi është një nga pikë stacionet ku ata marrin diçka për të freskuar, pushojnë pak orë dhe më pas vijojnë udhëtimin e tyre, ose drejt Shkodrës, në kthim, apo në ngjitje drejt Malësisë së Dugaxhinit. Nuk ka ndodhur kështu me 2 turistë çek të vrarë mbrëmjen e së premtës në zonën e Urës së Shtrejtë në komunën e Posribës. Ata nuk janë dalur në këtë zonë, sipas banorëve, të cilët jashtë kamere thonë se nuk i kanë parë 2 turistë çek. Policia vijon hetimet në zonë, e cila bashkë me marrjen e 2 jetëve ka lënë pas edhe shumë dilema, sa të sigurt janë kur i drejtohen Malësisë së Dugaxhinit në Shkodër. Vendi ku janë ekzekutuar Mikel Zvatos, 27 vjeç, dhe Ana Kosinova, 36 vjeç, ruan ende të freskëta gjurmët e gjakut dhe madje edhe punën e policisë, e cila nuk ka kursyer nga shpejtësia apo pakujdesia të harrojë materialet nga provat e gjetura. Zona turistike e Thethit ka tërhequr prej vitesh shumë turist, çek dhe jo vetëm. Fati i keq ka dashur që 2 të rinjt të mbyllnin jetën aty ku, në muajin maj, gjeti vdekje një tjetër turist çek si pasojë e një aksidenti.